Se dhe. Qfar pari si shka kapatur? Aty, ajo që ka marrë flak është zubatrice quet. Lavatrice e larjes firmat. Ka bërë mas. Aty ka filluar flaka. Dhe ka marrë gjithë laboratorit. Ka ndo një kostë të madhe? Se di për kostë. Së mund të flasë të atë. Kur mori flakë, në qëfar ore? Para një ore. Kishë pacientët në kur mori flakë? Jo. Personel mjekësor, kishte? Është laboratori që nuk ka lidhje me pacientët. Si që të konkretisht? Zubatrice e larjes firmave. Zubatrice, ose makineri? Makineri e larjes të firmave. Qëfar e shkaktoj flakë? Flakë bëri masë dhe shkaktoj flakë dhe ka atje, kishte edhe dolape, kishte rafte të larjes firmave dhe gjithë. Ka marrë flakë të gjitha. Ja ndëptuar. Energjinë ti ke bërë në orkestër. Nga pajisjet, nga ndonjë masë elektrike më. Pajisjet që ndodhen brenda, kanë dalë jashtë funksionimin? Jashtë funksionimin gjithë. Shkum.